vera e 2024-s ishte një verë mbushur me turistë, me aktivitete, por edhe me debate, ku si gjithmonë pjesa më e madhe e tyre zhvillohen në rrjetet sociale, një realitet të cilin nuk as e injorojmë, por përkundrazi e vëzhgojmë edhe mbajmë shnim atje ku ka diçka për të korrigjuar. Kjo është arsyeja që gjithë ekipi i Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit me Agjencinë Kombëtare të Bregdetit dhe me gjithë kryetarët e bashkive të Bregdetit, përfshi këtu edhe Pogradecin. Kemi bërë shumë diskutime, kemi parë disa skenar, debat në cilin e kemi ndjekur bashkë me ju kryeministër, sepse keni qenë shpesh herë edhe në përgjigje të shumë reagimeve që vinin nga publiku, herë me vend e herë pa vend, por për të parë mundësinë se si mund të përmirësojmë rregullat, le të themi rregullat e lojës, se si mund të menaxhohet, sidomos ajo pjesë e turizmit që shënon pikun e sezonit veror, që ka të bëjë me plazhet. Është e vështirë të thuash që ka një rregull të përgjithshëm për të gjithë. Kemi studiuar shumë modele që nga Australia, Amerika, patjetër rreth e rrotull mes dheut, dhe nuk ka një model që të jetë i unifikuar, me përjashtim të direktivës europiane që mbi të gjitha vë interesin publik, ku dielli, uji dhe plazhi janë pasuri publike dhe ku gjithkush ka të drejtën dhe detyrimin t'ia ofrojë publikut për të pasur akses. Prandaj, duke ju përshtatur realitetit, ne në shtatorin e kaluar bëm një ndryshim të rregullave që kanë të bëjnë me menaxhimin e stacioneve të plazhit. Gjithmonë më shumë ka pasur kërkesa që t'i jepet prioritet interesit publik. Plazheve publike, çka shoqërohet padyshim me rritje të përgjegjësisë nga ana e autoriteteve publike, kryesisht e bashkive bregdetare, të cilat janë administratore të drejtë për drejta të territorit dhe patjetër të gjithë strukturave tjera që janë pjesë e task force-s, që nga Policia e Shtetit, IKMT-ja e me radhë. Kjo është arsyeja pse bëm një VKM të re me rregulla të reja ku dham prioritet plazheve publike. Kemi praktikisht në bazë të ndarjes së re të mbasi mbaruan aplikimet që janë zhvilluar të gjitha vitin e kaluar dhe jemi në fazën ku pothuajse kanë mbaruar miratimet paraprake dhe ka filluar procesi në shkrimit të kontratave me subjektet. 973 stacione plazhi publike këtë vit, si asnjëherë tjetër më parë. Bashkuar kjo me rregullin që në çdo 1 kilometër vi bregdetare, atje ku është e mundur, 300 metra janë publike. Edhe kjo është prap njërisi. Por, për të mos qenë vetëm në anën e interesit publik, sepse praktikisht biznesi në fushën e turizmit është motori, është shpatulla e fortë mbi të cilën mbështetet sektori i turizmit, i kemi dhënë prioritet bizneseve të cilët kanë bërë investime të mëdha, investime të qëndrueshme, investime afatgjata që kanë të bëjnë kryesisht me strukturat akomoduese serioze. Prandaj prioriteti është dhënë subjekteve që janë pajisur me struktura akomoduese, hoteleri dhe kategori të tjera, duke ju akorduar numrin e çadrave, çezllongëve, 2 fishin e dhomave që kanë. Nuk ka qenë proces i lehtë, edhe sepse ishte rregull i ri. Në një bashkëpunim shumë të ngushtë me kryetarët e bashkive dhe me ekipet bashkiake, kemi qenë pothuajse në komunikim të përjafshëm dhe ka qenë edhe ky takim kërkesë e kryetarëve të bashkive për të mbledhur gjithë bashkë, po edhe për të shkëmbyer përvojat bashkë me prezencën e disa prej përfaqësuesve të hotelerisë nga Bregdeti, nga Saranda, Vlora, Himara, Durrësi e kështu me radhë, për cilën ju falenderoj që jeni këtu. Për të bërë një përmbledhje, ka pasur si vjet 1424 aplikime për stacione plazhi. Për një pjesë të subjekteve që në vite janë mësuar të menaxhonin stacione plazhi pa pasur hoteleri, nuk ishte lehtësisht e besueshme që ky rregull do të ishte i padiskutueshëm, por duhet kuptojmë, stacionet e plazhit nuk mund të jenë biznesi kryesor. Biznesi kryesor është turizmi i qëndrueshëm. Edhe në respekt të investimeve shumë të mëdha serioze që po bëhen në Bregdet, kur bëhet fjalë për strukturat akomoduese. Dhe plazhi është thjesht një vlerë shtuar, një aksesor për të krijuar aktivitete të shtuara për turistët. Në këtë kuptim,
plani I masave është gati tashmë për sezonin veror, task forca e plazhit që përbëhet nga agjencitë më të rëndësishme në vend, që nga transporti, shëndetësia, ushqimi e me radhë është ngritur dhe po përgatitemi për një sezon që parashikohet jetë më I lartë se çdo sezon tjetër, po të kemi parasysh 2-3 të dhëna. Muaj janar dhe muaj shkurt janë me një prurje hyrjesh ndërkombëtare në territor 15 deri 20% më shumë se sa njëjta periudhë e vitit kaluar. Praktikisht sot që flasim kemi, siç raportojnë operatorët dhe ne këtë e pam në panajerin e fundit në Berlin, ku kontratat që u nënshkruan nga mbi 100 subjekte ishin jo vetëm për vitin 2025, por tashmë për 2026 dhe raportohet që viti 2027 ka filluar të bëjë rezervimet për strukturat akomoduese, por edhe për aktivitete të ndryshme. Do jetë shumë e diversifikuar dhe ne shikojmë këtë në kërkesën e lartë që kemi nga një kategori tjetër profesionistësh të turizmit, siç janë udhërrëfysit. Ndoshta duket si e pabesueshme, por nëse në vitin 2019-20 kishim disa dhjetra udhërrëfyes, kemi të certifikuar 700 udhërrëfyes guida turistike, jo vetëm guida turistike nga ata që shoqërojnë grupet në për qendra kulturore apo në për qytete, por të gjitha kategorive. Guida të maleve, të raftingut në lumenj, nga ku kishim dikur vetëm mosumin, sot kemi 5 lumenj të cilët përdoren për të bërë rafting, nga Drini deri në Vjos padyshim. Thënë kjo, është një detyrë dhe një përgjegjësi shumë e madhe e shtuar për bashkitë. Pse? Sepse duke shtuar stacionet e plazheve publike, sigurisht është shumë mirë për interesin publik, por kjo do të thotë që nëse deri dje barra për përmbajtjen e plazheve, sidomos për pastërtinë, kur parashikojmë që të kemi një fluks edhe më shumë se 12 milion turistë që patën vitin e kaluar, bie kryesisht tek bashkitë. Për këtë arsye, unë kam informacionet, po pastaj do t'ja ulë fjalën kryetarëve të bashkive për të folur për përgatitjet e sezonit që po bëjnë. Ne kemi shtuar në hartën e operacionit plazhe të pastra që qeveria shqiptare ka nisur që në vitin 2022, ku Agjencia Kombëtare e Bregdetit dyfishon gjithë kapacitetet në operator, mjete dhe njerëz për pastrimin e plazheve me bashkitë në të gjithë vijën bregdetare. Pra si vjet do të kemi nga Shkodra, Lezhë, Durrësi, Kavaja, Rrogozhina, Divjaka, Fieri, Vlora, Himara dhe Saranda, 2 operatorë në paralel duke filluar nga data 15 qershor deri në datën 15 shtator që parashikohet si piku I sezonit bregdetar. Po kështu shtohet përgjegjësia edhe për sa I përket sigurisë në plazhe. Kemi vazhdojnë kërkesat për operator turistik detar të certifikuar dhe unë do të kërkoja, duke e përdorur komunikimin publik, që të kemi të vazhdojnë aplikimet, se nuk do të lejohet as nga kapitenerit, as nga policia kufitare që ka tashmë një flotë të konsoliduar, askush të lëvizi në Bregdet me aktivitete turistike detare të tipit skafe, motora ujë e të tjerë, pa u certifikuar dhe pa u kolauduar. Kemi një numër prej 170 operatorësh turistik detar të certifikuar. Kujtoj këtu vitin 2022, ku kemi pasur dhe disa raste fatalitetesh, ishin vetëm disa dhjetra. Që do të thotë që nga të gjitha anët, dhe nga sektori privat dhe sektori publik, ndërgjegjësohemi dhe ecim gjithmonë më shumë përpara për sa I përket standardit të sigurisë. Dhe më vjen mirë të rikujtoj që në vitin 2024 sezoni turistik veror nuk pati asnjë humbje jete që të vinte nga mungesa e sigurisë apo nga mungesa e vrojtuesve detar. Përgjegjësi që gjithmonë më shumë prap shkon e ndar midis sektorit privat edhe sektorit publik. Tani po e përmbledh me kaq dhe ndërkohë lejoni kryeministër ndoshta jap fjalën 1 ose 2 kryetarëve të bashkive. Unë do t'jap Jerinit edhe për një arsye, sepse ka një eksperiencë të re në menaxhimin e plazheve si vjet, kështu që përvojën e Lezhës besoj që ja vlen ta dëgjojmë. Mirë, përshëndetje gjithëve.
është një histori e re e menaxhimit të plazheve dhe detyrimisht ne jemi në lëvizje se si ta bëjmë më mirë. Përveç asaj që fokusohet te hotelerit, duke i dhënë përparësi atyre stacionet plazhe që kanë struktura hoteliere, janë stacionet e tjera pastaj që ngelen bosh. Por që na duhet ne ti menaxhojmë dhe janë që nga shërbimet bazike që quhen pasërtia, që quhet zona sigurisë, që quhen BO-qet, që quhen panet publike, tabelat e njoftimit se ku janë plazhet publike. Gjitha këto ne kemi adresuar në një ndërmarrje që kemi ndërtu tashmë, kemi stafin përkatës, kemi bërë për llogaritet përkatëse për gjitha stacionet që do jenë publike. Kemi përsaktuar gjithë materialet që i duhen infrastrukturës së një stacioni plazhi që normalisht do jetë shumë më mirë se sa e ka pas privati, edhe nuk diskutohet kjo. Do jetë një cilësi shumë më lartë, një mbikëqyrje shumë më e fokusuar aty, një pasërti shumë më e menaxhuar dhe ne llogarisim që të kemi 80 punonjës sezonal me një staf të ndarë në 3 zona, në zonën e Ranës Hedhur, Qendër Shëngjin dhe Kune dhe Tale. Dhe ajo që e kemi lënë kështu fleksibël janë shezdonet. Shezdonet ne do i marrim ose me qera ose do i blejmë. Pra ne do adresojmë disa teprisa që i kemi tani për t'i kaluar në këshill në favor të ndërmarrjes Lezhë Invest që kemi kriju, por klientët që do vinë do i gjenë të palosura aty çadrat dhe shezdonet. Nëse duan me i marr, do t'i marrin me një pagesë, me kasë fiskale dorë, ose me një mënyrë që do hynë në plazh në mënyrën që e zgjedhin vetë. Pra, nëse duan do hynë me shezdonet dhe me çadër. Nëse jo, do hynë pa shezdonet dhe çadër. Dhe brenda stacionit do jenë të ndarë zonat ku do jenë shezdonet, ku s'do jenë. Është në zgjedhjen e klienteles, jo në zgjedhjen tonë. Pra që mos krijohet ideja se ne do i mbulojmë gjitha zonat me shezlone dhe pastaj do vinë të na fotografojnë, do thënë shiko se kështu e kishim vjet, kështu e bëmë edhe si vjet. Jo, nuk do bëhet nëse ti e don. Pra, unë mendoj se një organizim i tillë mendoj se është edhe fitim provers, që t'jemi realist, me një çmim të ulët, që s'ka asnjë lidhje fare me çmimet që kanë qenë, fare, është shumë fitim provers. Dhe bashkia mund të gjenerojë lek. Për shembull, në zonën më të shtrenjtë ne kemi 5.000 lekë të vjetra, në Qendër Shëngjinit do bëjmë diku të 4 dhe në Tale 3. Pra, me këto shifra, ne jemi me fitim pa diskutim dhe mendoj se për 2 vjet, 3 vjet krijohet një tjetër histori edhe në kuptimin e investimit. Pra, ne kemi për llogarit edhe mjete për të pastruar, që do i blejmë që tani. Pra, është një komplet, thash, një histori komplet tjetër e mënyrës menaxhimit. Duhet punë, nuk është e lehtë për ta marrë përsi si përmarrje, na duhet shumë punë, na duhet edhe një alternativë me task forcat dhe me policinë e shtetit. Ka akoma njerëz që mendojnë se mos e do e rregullojmë, mos e do e bëjmë. Unë mendoj që edhe për shkak të asaj që se harron kryeministri, domethënë njollës policit, unë mendoj që duhet ta bëjmë edhe me forcën e ligjit, që përveç hotelerive ata që nuk kanë stacion plazhi, nuk mund të vënë asnjë shezdonë më. Për ashtu, marrëdhënie me bashkinë, nëse duhet na lënë ne me qera që ne kemi përsaktuar 30.000 lekë vjetra në sezon, nëse duhen. Dhe japin çiftin e shezdonë, ne mund t'ja marrim. Pra që mund t'i lëmë mundësinë edhe atyre që mos i hedhin shezdonet që kanë, por që mund t'i na japin ne. Pra kemi kaluar në këshill dhe mendoj se si vjet është një test dhe unë jam i bindur se do ta kapërcejmë. Angel, se je i ri në këtë përvojë.
Tani për sa i përket VKM-s, me të drejtën, është mirëpritur nga të gjithë, jo vetëm nga ne si kryetar bashkie, por edhe nga operatorët turistik, serioz do t'i quaj, operatorët turistik që kanë hotele. Pjesë e VKM-s ka qenë padyshim dhe propozimet e kryetarëve të bashkisë, kur ne kemi bërë disa takime para se të miratoj VKM-ja, dhe jemi në një moment sot që të themi që me bindje që si vjet menaxhimi i sezonit turistik dhe sidomos i plazheve do të jetë patjetër shumë efektiv se vitin e kaluar. Shmangen në radhë parë edhe amullit apo rëmujrat që kanë krijuar në plazhe operatorë të ndryshëm, duke përfituar pa patur struktura akomoduese, duke përfituar plazhe. Deri diku në zonat tona, duke qenë se janë zona pak të nxehta, mund të ketë pas edhe ndonjë përplasje midis tyre. Këto të gjitha jam i detyruar ta them, të gjitha këto shmangen me këtë gjë. Nga ana tjetër edhe është pozitive sepse menaxhimi në këtë formë i plazheve si vjet krijon dhe një mundësi më shumë për të patur plazhe më të pastra dhe jo të ndotura, sepse më tepër se operatorët turistik që kanë struktura akomoduese që janë të interesuara për plazhe të pastra, nuk kanë qenë ata që vinin thjesht në një moment caktuar për të përfituar plazhe, për të fituar lek. Pra kjo është njëra anë. Për sa i përket menaxhimit të hapësirave publike, atë që tha kolegu Pierini, ne si Bashki i Mar, si vjet kemi bërë dhe ne një strukturë organizative, një ndërmarrje të vogël për të menaxhuar pjesën e hapësirave publike, por iniciativa e Pierinit është shumë e guximshme. E dëgjuam që pari ku na tha që janë 5.000 çadra. Ne do ta bëjmë si vjet në një farë mënyrë një projekt pilot, do ta quaja, duke bërë vetëm 500 çadra si viti parë për ta parë sa i suksesshëm do të jetë. Ndërkohë për të menaxhuar jo vetëm çështjen e çadrave, por edhe çështjen e pastërtisë plazhit, që është shumë e rëndësishme se fitimi i bashkisë. Dhe nëse si vjet që unë jam i bindur që do të jetë i suksesshëm, atëherë vitin tjetër dhe ne do jemi më të përgatitur, të gatshëm për ta zgjeruar këtë gjë, gjithmonë duke mos prekur pjesën e plazhit publik. Ajo do të jetë publike dhe gjithmonë si mbas dëshirës së qytetarëve, duan apo s'duan çadër apo shezllon, e kanë në shërbim pra u ofrohet nga bashkia. Çmimi është po aq sa çta Pierini, 500 lek, pra 5.000 lek të vjetra për kategorinë e parë dhe 3.000 lek për plazhet e kategorisë së dytë, po t'i quajmë. Kështu që janë të suportueshme, janë të përballueshme dhe nuk në këtë formë zgjidhim dhe kërkesat e turistëve që janë jo në strukturat akomoduese, pra jo në hotele. Nga ana tjetër nuk krijojmë asnjë lloj problemi, siç mund kenë krijuar më përpara operatorët turistik që merrnin plazh pa patur struktura akomoduese, pra nuk krijojmë probleme me strukturat akomoduese me hotelet. Kjo është mënyra që kemi menduar ta organizojmë si vjet si Bashki i Mar. Atëherë sigurisht që VKM-ja vjen në momentin e duhur, sepse në vitin që shkoi kemi parë që plazhet ishin të mbingopura qoftë me kontrata, me stacionet e beach bareve. Do të jetë një sfidë për ne si drejtues të institucioneve, sepse sigurisht që Durrësi është, le të themi, kryeqyteti i turizmit, ka një numër shumë të lartë vizitorësh dhe turistësh që e vizitojnë. Dhe për ne do të mbetet sfidë mirëmbajtja dhe pastrimi i tyre. Kemi marrë masat që të shtojmë strukturat e burimeve njerëzore në ndërmarrjet tona, të cilat i kemi publike, për të bërë këtë mirëmbajtje. Janë dy çështje të cilat doja që të ndaja me ju, ministre. Së pari, në vitin 2026 mendoj që duhet të shikohen disa zona të cilat nuk kanë infrastrukturë hoteliere, pra duhet të gjejmë një formulë ku edhe aty t'jepet një shërbim siç është zona e Katunit të Ri apo zona e veriut të Ishmit, le të themi, pjesa e Gjirit Lalzit, pjesa veriore, ku sigurisht mund të ketë leje për ndërtimin e hoteleve, por nuk ka ende struktura dhe aty duhet të shohim se si mund të jepet shërbimi në këtë zonë për turistët dhe vizitorët. Dhe së dyti është shumë e rëndësishme që ne të arrijmë të ngrijmë një sistem online për vjeljen e taksës fjetjes. Durrësi ka rreth 200 hotele
mbi 15.000 shtretër dhe është tetë sfiduese që ne të numërojmë fizikisht apo të monitorojmë fizikisht se si sa gjatë janë të mbushura këto dhoma dhe si pagohet kjo taksë e fjetjes për turistët, sepse numri i vizitorëve rritet, por ne ndërkohë shohim që të ardhurat dhe taksat që pagohen në njësitë e qeverisë vendore janë të qëndrueshme, pra janë në një nivel horizontal, pra nuk ndryshojnë. Kështu që kjo mbetet si një proces shumë i rëndësishëm, në mënyrë që, siç është modeli Kroacisë, ne kemi diskutuar, të kemi mundësi që edhe hotelet ta kenë online atë shërbim, në mënyrë që edhe të bashkitë shohin të ardhurat që sjell turizmi. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë unë kam shtruar disa pika kryesore, por do t'i thjeshtoja, do t'a nisja nga plazhi. Okej, atëherë unë jam kryetari i shoqatës Aulona Regional Tourism Association, me seli qendrore në Vlorë, Arta, më shkurtimisht. Këtu jemi në një nga zonat më atraktive, le të themi, të qytetit, përballë kemi Sazanin, edhe Vlora, ne e themi atë t'japim Cezarit, atë që është Cezarit, ta nis me siç ka qenë dhe si është bërë. Vërtet që Vlora ka qenë lënë pas dore para viteve 2013, për këtë jemi koshent që të gjithë dhe ka marrë një drejtim dhe një zhvillim komplet ndryshe, duke u dhënë një shkëndi edhe një besim më të lartë bizneseve, edhe nga ky biznes që jemi këtu tani. Ne jemi rritur këtu dhe e dim përmendësh siç ka qenë, edhe shumë biznese të tjera, siç është dhe Marina Bey këtu prezent, që kanë investuar miliona. Por duke u zhvilluar, patjetër që sjellin edhe sfida më të reja, sepse nëse në fillim në Vlorë investoheshin nga privatët miliona dollar, do të thoshim, apo qindra mijëra, sot kemi arritur në disa nivele 10 milion dollar investime, kështu që këto kërkojnë edhe një angazhim, pra ne sfidojmë njëri tjetrin, si qeveria qendrore edhe bizneset. Le ta themi kështu. Sa më shumë e zhvillon qeveria qendrore pjesën turistike dhe atraktive të qytetit, aq më shumë zhvillohet edhe biznesi turistik, por automatikisht lindin dhe kërkesa të reja. Një nga problematika, do të thosha unë, është edhe pjesa e ngarkesës infrastrukturale që ndodh në pikun e sezonit turistik në Vlorë. Është e nevojshme që të shtohen edhe të shihet më seriozisht pjesa e hapësirave të parkingjeve në Vlorë, sepse është një problem jashtëzakonisht i madh. Ne kemi bërë disa takime për hir të realitetit me kryetarin e bashkisë këtu prezent, me koordinatorin politik Blendi Çuçi, me prefektin e Qarkut, zotin Plator Nesturi, ku i kemi parashtruar disa nga pikat kryesore. Më pëlqeu ideja e kryetarit të bashkisë parafols, ajo e pjesëve të plazhit publik. Unë vi nga Imbrez, të cilin e kam shijuar atë periudhë të pjesës postkomuniste, le themi, që çadrat dhe shellonet i ndante bashkia me një kosto minimale, le themi. E kemi diskutuar dhe me kryetarin e bashkisë, zotin Ermal Dredha, për pjesën që ajo pjesë që mund menaxhohet nga bashkia sjell dhe të ardhura njëkohësisht me një çmim sa më social. Atëherë një nga pikat është hapësirat e reja të parkimeve dhe duke të çuar këtu zërin e disa bizneseve që kanë një problematik me pjesën e lungëmarrë treshit aktualisht, që duan që të respektohet paktën ajo pjesa e pakt e parkingjeve që kanë në dispozicion, sepse e dim shumë mirë që një biznes turistik, një hotel apo çfarë do qoftë, thëmrën e akilit e ka tek parkingjet. Kemi kërkuar infrastrukturë turistike drejt zonave turistike dhe kjo është në saj të zgjerimit të themi të pikut të sezonit, pra ta kalojmë në turizmin në një sezon që hapet dhe nuk mbyllet më. Dhe kemi diskutuar, për shembull, ka zona arkeologjike dhe historike të tjera në Vlorë, si Kisha e Marmirojt, Oriku, Kalaja e Kaninës, qyteti antik Amantja, po është dhe një qytet antik në Mavrov që quhet Olimpia, tek e cila duhet shkojë një rrugë dhe të ketë pse jo dhe infrastrukturë urbane që të zgjerojmë pjesën e turizmit. Pra duhet që ashtu si shkojmë ne psikologjikisht jemi vetë turist dhe e shikojmë nevojshme që çfarë duhet qytetit Vlorës.
Por një pikë atraktive mund të jetë dhe fshati i Nartës, I cili mund të kthehet një fshat turistik atraktiv, duke investuar aty dhe duke kthyer në një qendër të veçantë turistike. Organizimin e festave përvjetore siç janë karnavalet e Nartës, do thosha mund të kthejmë një fest verës siç ka festën e birës Korça, ne mund të kthejmë festën e verës dhe Trakis të zonës tonë dhe kthimin e muajit nëntor në një muaj festiv për Vlorën. Një nga problematikat të cilën e kam dëgjuar nga bizneset është numri I lartë I efektive policor me uniforma policore gjatë sezonit turistik nuk lë një shenjë të mirë. Ne do të propozonim që të shtoheshin forcat civile, siç janë në Europë, ku ne shkojmë dhe realisht nuk kemi parë asnjë uniform. Në Zvicër, në Itali, në shumë vende, apo Gjermani. Kërkojmë dhe një shkollë të mirëfillt turistike, duke qenë që Vlora tashmë është kthyer në një qendër për turizmin e gjithë rajonit jugor. E mira do të ishte që të kishte një shkollë turistike me kapacitete më të larta nga kjo ekzistuesja. Gjithashtu kemi edhe disa sugjerime. Të mund t'ja jap zotit kryeministër që ta ketë. Sugjerimet janë për shembull krijimin e instalacionit turistik në lungomare në pikën ku ndahet deti Adriatik me detin Jon. Aty mund të vihet në miniatur do thosha dhe me që e personalizon dhe brigjet tona joniane, një anë e Liburnia me një velier me brigjet ranore nga ana e Adriatikut dhe shkëmbore nga ana e detit Jon, e cila lexon në vela deti Adriatik, deti Jon, I love you Vlora, të cilën e kemi dhe logot qytetit, dhe kjo kthen automatikisht në marketing për çdo turist që aty do të bëj fotografi. Është një pikë të cilën ne kemi dhe është mirë që ta promovojmë atë pjesën ndarse të detit Jon dhe Adriatik. Ne kemi hedhur edhe disa ide që në zonën e lungomare njëshit, nga porti deri te Rapi, të krijohet një fond I veçantë brenda mundësive nga bashkia, po edhe në bashkëpunim me bizneset, mund të kontribuojmë dhe ne, që të zgjerohet ajo pjesa e gjirit aty, e bregdetit. Në Ksamil, për shembull, është hedhur rër e largë nga guri thyer apo rër e bardhë, që është bërë aq I bukur. Mund të ndikohet tek ajo pjesë. Kto janë ide. Por mund të bëjmë dhe një linjë trami, skel deri te Rapi si precedent. Ideja është për t'i paraprirë dhe aeroportit që me zi e presim. Krijimin e disa pikave atraktive, si që janë në Tiranë Bunkarti apo Shtëpia e Gjetheve, kemi diskutuar dhe me kryetarin, që duhen shtuar në qytet që të bëhet sa më atraktiv. Krijimin e aplikacionit web, informacion 360 gradë që t'jetë jo vetëm për pikat informative të turistike, arkeologjike, por edhe në dispozicion të bizneseve. Ideja është që kur një turist vjen këtu në rrezën 2-3 kilometra e di se ku ka dhe me çfarë oferte mund të shkojë. Dhe marrja si edhe zhvillimi në nivel europian I transportit urban nga Bashkia Vlorë. Pra le të kthehet ta marri Bashkia si menaxhim, është dhe plus të ardhurash në financat bashkiake, por zhvillon është një pikë kyçe për turizmin, do thosha që të jetë sa më qendror dhe sa më I kontrolluar sistemi I transportit urban. Faleminderit. Tani për të shmangur edhe mundësinë që këto pikat e shiut të intensifikohen, unë po jam marrë kompetencat dhe Ermalit me lejen tënde mund të flas unë si edhe si zëdhënës I Bashkisë Vlorës. Duke qenë se me Ermalin jemi në komunikim të vazhdueshëm. S'pari njëherë për temën kryesore për cilën jemi këtu, që është sezoni dhe një nga pikat më të nxehta të marrëdhënieve me qytetarët gjatë sezonit, që siç e keni vënë re, është stresi I krijuar nga xhungla e çadrave dhe shezllonëve, që pavarësisht se çfarë është bërë në vitet e fundit për t'i disiplinuar, vitin e shkuar kemi konstatuar që ishin ende shumë në anën
e privatit. Kështu që për këtë arsye edhe në bashkëpunim me kryetarët e bashkive, nën udhëheqjen e kryetarit Bashkisë Lezhës, që ka krijuar në Bregdetin e Lezhës një model shumë të suksesshëm për jetë vërtetës, edhe për shkak të backgroundit që ka si polic, që nuk rrit dot pa kontrolluar çdo mizë që fluturon. Prandaj edhe na ka shërbyer ekspertiza, se ne të tjerët nuk e kemi pas këtë karrierë, që unë nuk e konsideroj një holl pirin, unë e konsideroj realisht nder, pas një shaka. Kemi ndërtuar një plan të ri me një ndarje shumë më të qartë, edhe me një balans shumë më të arsyeshme mes plazheve të menaxhuara nga operatorët turistik privat dhe plazheve të publike që do të menaxhohen nga bashkitë. Dhe këtu do t'i inkurajoj të gjithë që të ecin në gjurmët e Bashkisë Lezhës në aspektin e asaj që tha Pierini, që të ndërtohet një sistem bashkiak i administrimit, ku bashkia jo thjesht të ruaj, por edhe të zhvilloj një sipërmarrje bashkiake, gjë që me sa kuptova po e bën edhe bashkia e Himarës, nuk e di ndursi në çfarë faze është me këtë, po mirë është që të gjitha bashkitë të kenë ofertën e tyre paralele me ofertën e operatorëve privat dhe t'i ofrojnë qytetarëve një komoditet shezllonësh dhe çadrash me çmime shumë herë më të ulta. Kuptohet që edhe me një gamë shërbimi më modeste, sepse nuk do ndërtojnë bashkitë edhe beach bare. Domethënë, për plazhet publike që shumë kush i kërkon të lira, me hapësira, ku ka disa që thonë që vazhdimisht që ne duam thjesht të shkojmë siç kemi shkuar përpara, edhe pse harrojnë që nuk ka qenë dielli kaq i fortë dhe nxehtësia kaq e madhe përpara, por kjo është një gjë që ne duhet ta ofrojmë. E dyta, shumë e rëndësishme, unë dëgjova me vëmendje, se ke edhe Vasilin këtu, që është edhe Vasili ka shoqatën e tij. Të përshëndes. Unë dëgjova me vëmendje. Tani duhet të bijem dakord për një gjë, që juve bëni shumë mirë që kërkoni sa më shumë për tramin në Vlorë. Të thash që do të na duaj Luli, ne nuk dim të bëjmë trame. Luli ka bërë një tram në Tiranë, i cili siç e kanë parë qytetarët e Tiranës është shumë i suksesshëm, me një shpejtësi maramëndse, ka përxen gjithë problematikat që krijohen nga trafiku. E kishte planin që ta çonte deri në Durrës, por për shkak se zuri gjumi e la vetëm në Tiranë, kështu që nuk e di sa mund të bashkëpunohet me të, por shpresoj që mos të arrihet për shkak të tramit që të çohet Vlora në këmbë, thotë duam Lulin kryetar bashkia. Për të tjerët, po thosha, duhet jemi shumë të vërtet që ka një hile të madhe që e bëni të tërë ju. Një hile me deklarimin e netve të fjetjes. E më pëlqeu fakti që more frymthell, sepse në fillim kur thash hile u shokove, po kur dëgjoj net fjetje i dhe një frymëmarrje të thellë për të stabilizuar në mendje se si do ta përballosh tash këtë fakt që nuk e përballon dot, dhe ne tani për t'i dhënë mundësi juve që të dilni faqebardh nga kjo fazë informaliteti, ku ju kemi ulur të vëshën prej vitesh tani më poshtë se të tëra vendet e tjera, 6% nuk e ka asnjë vend në Mesdhe, asnjë nga vendet e rajonit. Ja u kemi ulur 6% pikërisht që të deklaroni sa tani ka një shifër që është fantastike këtu,
që tregon se çfarë bëni ju në fakt, që falë se duhet ta gjej, e kam këtu, që thot që nga 10.155.000 turistë të huaj që e kanë vizituar Shqipërinë, këtu kemi 2023-shin, 3.900.000 net të deklaruar. Qëndrimi janë pak si problem. Ne kemi studiuar këtë gjë edhe me ekspertizë të huaj dhe kemi dy gjëra do bëjmë. E para, për këtë vit do t'ju japim mundësinë që juve të bëni një paradeklarim. Që do të thotë që për periudhën 1 maj 30 shtator, nëse nuk doni as kontrole, as një problem fare dhe të fokusoheni vetëm tek klientët dhe jo tek inspektorët, një nivel shfrytëzimi 65% në bazë të dhomave dhe për atë nivel do të paguani detyrimin tek bashkia. 65%. Nuk e dim që niveli minimal i shfrytëzimit në periudhën 1 maj 30 shtator është më i lartë, e dim shumë mirë këtë, por duam ta nisim nga ky nivel, e kemi diskutuar edhe me konsulentët e huaj, sepse ajo që na intereson është formalizimi i sektorit. Dhe pastaj nga 1 tetori deri në 30 prill një nivel 20%. Këtu janë bërë gjitha projeksionet, ka një balans, prap ju do dilni me një fitim ekstra për te fitimit që ju takon, por kjo është një fazë. E dyta, përgatituni, sepse në 2026 nuk do keni nga të lëvizni më, sepse do fusim platformën digitale e-visitors, dhe aty pastaj bëhet e pamundur që të ketë shmangje për gjithë infrastrukturën hoteliere flas. Ana tjetër e medaljes, për cilën duhet bashkëpunojmë me shoqatat tuaja, por që i takon afat në afat mesëm, është të frenojmë informalitetin e madh me apartamentet me qira, me shtëpitë me qira. Nuk ka ardhur koha akoma që ata t'ju shqetësojnë, siç shqetësojnë gjithë sistemin e mikpritjes së hotelerisë në vendet e mëdha, sepse ju keni sot më shumë kërkesë se që keni mundësi, por hap pas hapi do të shikoni që do duhet të krijohet kjo balancë dhe ata do duhet të formalizohen. Pika tjetër, për parkimet, unë e kam ndarë me disa nga bashkive, ne kemi një program të ri të Fondit Shqiptar të Zhvillimit, po punojmë me Himarën, po punojmë me Vlorën, po punojmë për Lezhën, me Durrësin, duam të ndërtojmë një infrastrukturë ekstra të parkimeve. Një infrastrukturë ekstra e cila do në cilën kemi konceptuar edhe nga pikpamja arkitektonike që tjetë një infrastrukturë atraktive, do të përdorim arkitekt për këtë punë, për të ndërtuar parkime nën dhe mbi toksore për gjatë gjithë vijës bregdetare, të cilat tjenë një infrastrukturë mbështetëse e gjithë turizmit dhe hotelerisë, sepse ne po bëjmë një transformim fal Vangelit në radhë parë që dua ta falenderoj edhe sa herë që shoh ç'a bëhet në Himarë, ndërmithem ku paska qenë ky njeri, që mund ta bëjmë, ne mund të përmirësojmë ndërmiun sa të duam, siç po e përmirësojmë, dhe kush do shkojë ndërmi këtë vit do shohë diçka krejt tjetër nga pikpamja e sistemimeve, e rregullimeve pasi. Por nëse nuk zgjidhim problemin e parkimeve, do ta kemi shumë të vështirë, sepse dyndja është shumë e madhe dhe do jetë më e madhe. 12 milion arritëm vjet, ne mund të shkojmë 13.5-14 milion si vjet, është shumë për një vend me 2.4 milion rezident këtu. Por gjithsesi është pjesë e gjës, duhet ta përballojmë. Për sa i përket asaj që u tha për policinë, unë jam shumë dakord. Jam absolutisht dakord.
Policia ka luajtur një rol fantastik në këtë punë, por tani ka ardhur koha që të minimizohet, por minimizimi nuk vjen duke i thënë ikni dhe vishuni civil, se me një pjesë të tyre dhe me uniform dhe kemi i çik shqetësim për mënyrën se si sillen nganjëherë, jo më civil. Zgjidhja është projekti që fillon që kemi lidhur marrëveshjen, edhe financimi është bërë me Emiratet e Bashkuara për gjithë monitorimin me kamera inteligjente të gjithë qyteteve kryesore, do të fillojmë nga qendrat nga qendra qarqet dhe të gjithë rrugëve kombëtare, plus pastaj fokusi do ta kemi tek zona turistike. Pra është një tjetër lojë, nuk ka nevojë më fare pastaj për policë, hiç fare. Sepse polici do jetë kudo, po do jetë digital, një sy që do shohë çdo gjë në të gjithë territorin dhe që do të informojnë kohë reale policinë e shtetit dhe bashkitë përmes inteligjencës artificiale. Kështu që çdo lëvizje e tepërt, çdo edhe një hedhje e një kanoçe e bosh në tokë regjistrohet edhe nuk ka nevojë për të gjymuar nga mbrapa me inspektorë, me policë, lloj tipash që nuk e kanë problem fare të hedhin plerat për tokë, dhe ndërkohë mbasi hedhin për tokë çka kanë në dorë, marrin telefonin edhe shajnë në Facebook që nuk ka pastërti. Këtë do ta zgjidhim me këtë sistem, edhe unë jam shumë i bindur që do jetë një spektakël i vërtet, sepse kemi parë si funksionon aty ku funksionon, përfshirë dhe shkollat që do futen në këtë sistem për të rritur sigurinë në shkollë, dhe e fundit që kam është për Vlorën specifikisht, me që jemi këtu në Vlorë, investimi që po zhvillohet në anën tjetër që shkon drejt radhimës, ju e keni parë që është goxha pozitiv, i vështirë shumë për shkak të gjithë problematikave të hasura, çdo 10 metra me lloj gjërash, por ambicia është që të shkojmë deri poshtë në Orikum dhe të kemi faktikisht një vijë, edhe plus të zhvillojmë Lugomaren dhe në anën tjetër, dhe të kemi një shëtitore që është absolutisht nga më të gjatat në Europë, duke krijuar hapësirë shumë më tepër për zhvillimin. Aeroporti Pista, që ishte edhe pjesa më e vështirë për shkak të gjeologjisë, është në përfundim. Besoj që në fund brenda majit do të kemi pistën të përfunduar, po punohet me terminalet, ka pasur probleme me furnizimet dhe për këtë arsye është zgjatur pak procesi, por gjithsesi edhe aeroporti do të përfundojë dhe pastaj do të kalohet në një nivel tjetër problematikash, sepse fluksi do jetë edhe më i madh. Projekti i Sazanit dhe i Zvërnecit është në proces. Do të kemi shumë sfida, sepse kërkesa për të ardhur në Vlorë, për të investuar në Vlorë është shumë e madhe. Unë e shoh nga kërkesat që kemi nga investitorë shumë të mëdhenj, edhe për shkak të namit madh që bëri investimi që do bëhet në Sazan, ka shumë. Natyrisht që këto kërkesa nuk mund të akomodohen nga ne, sepse janë kërkesa që duhet të akomodohen në bashkëpunim me pronarët, por këto tregojnë që kërkesa për Vlorën do jetë, domethënë kjo tregon që nuk keni parë gjë akoma as ju as unë për Vlorën. Vlora do të bëhet shumë shpejt një vend që do të jetë shumë e vështirë të gjesh vend, edhe do të rriten të ardhurat në mënyrë të jashtëzakonshme për shkak të kësaj. Patjetër që impakti i Vlorës është edhe në vendet e tjera. Ne tani me Durrësin
kemi një projekt fantastik që më në fund po do filloj të realizohet me zgjerimin e plazhit. Pra ajo që po thoshe ti për Zamilin, në Durrës do të zgjerojmë gjithë vijën e plazhit historik me 100 metra. Kështu që do kemi një spostim të jashtëzakonshëm të rërës edhe të mundësisë për të pasur rërë, edhe do kemi dhe shumë më tërë plazh publik për këtë shkak në Durrës, siç ka qenë se me gjithë. Dhe patjetër që do jetë një magnet i ri për të sjellë më shumë investime. Jemi duke punuar me anin për një tjetër investim shumë të madh në gjirin e Durrësit, paralelisht me portin turistik. Lezhë që është dukur gjithmonë si provinca e turizmit, në fakt po bëhet një nga qendrat e rëndësishme, sepse edhe aty kemi disa investime vërtet shumë të bukura, qoftë nga sipërmarrës vendas që kanë zhvilluar aktivitetin e tyre në migracion, edhe disa prej tyre janë duke u kthyer për të investuar, qoftë edhe nga investitorë të tjerë. Kështu që na mbetet vetëm Kavaja, kemi pasur çik probleme primare në Kavaj, por besoj që do ta kapërcejmë atë traumë, edhe besoj që me rrugën e lidhse të Kavajës me Bregdetin, që është një projekt i kryetarit Bashkisë Kavajës, i cili e përshëndes ka ardhur këtu, e pash që ishte pak i turbulluar nga primaret, por besoj që po patjetër me dy gishta gjithmonë, patjetër problemi është që të fusim dhe Kavajën në këtë rrjedh dhe Fierin, sepse janë dy Kavaja dhe Fieri, po Fieri në krahas më shumë se Kavaja, sepse në Fier historikisht fierakët kanë bërë plazh atje, mirë po gjithmonë janë trajtuar si njerëz që jetojnë në kënet edhe që s'kan plazh, ose që jetojnë mes grurit dhe s'kan plazh. Ndërkohë që Fieri ka një plazh fantastik, edhe Kavaja ka goxha plazh, por gjithmonë quhet plazhi i Durrësit. Kështu që këto dy plazhe janë shumë shpejt në rrugën e futjes në funksion. Aty në plazhin e Kavajës ka disa investime shumë bukura, por nuk mungon lidhja që kryetari i Bashkisë ka merak. Ndërkohë që në Fier kemi një projekt tjetër të jashtëzakonshëm që do ta besoj ta prezantojmë, projekt me kuptohet si përmarrjen private, por edhe me fal dhe shumë punëve që kemi bërë aty për ta pararendur duke ndërtuar infrastrukturën lidhse. Velipoja është në punë edhe në zhvillim. Kështu që për Sarandën nuk kemi çfarë themi, sepse Saranda duhet vetëm të përballojë impaktin, po bëjmë investime të rëndësishme me kryetarin e bashkisë aty, edhe shëtitoria e Renk Samil edhe një sër gjërash të tjera. Kështu që besoj që futjen në BE do ta kemi në momentin e duhur, dhe pastaj mbas futjes në BE, siç kanë treguar rastet e mëparshme të Kroacisë, Slovenisë, të vendeve të tjera, gjithçka dyfishohet. Domethënë vlera e të gjitha investimeve dyfishohet menjëherë. Vlera e pronave dyfishohet dhe fluksi i interesit për të ardhur, për të jetuar, për të punuar, për të përzier këtu me jetën tonë i europianëve rritet në mënyrë të ndjeshme. Kështu që këto ishin pak a shumë gjërat që do thosha unë nga ana ime, edhe ju falenderojmë shumë për praninë dhe falenderoj gjithë kryetarët e bashkive që kanë ardhur këtu për të ndarë me ne këtë moment për sezonin turistik, dhe i garantoj gjithë qytetarët që ky sezon, nga pikpamja e shqetësimit tyre të parë që kanë qenë çadrat dhe shezllonët, do të jetë komplet tjetër. Faleminderit.
Ja, po dhe me që shiu pushoj që kur I morën fjalën Ermalit, po e jap tani Ermalit që të filloj shiu prap, urdhro. Nuk kam gjë mbyll, thjesht u thanë gjitha, po ka një eveniment shumë të rëndësishëm që ndodh, në fakt përfshin 3 qytete në gjithë Shqipërinë. Giro Italis fillon me Durrësin, Tiranën dhe përfundon në Vlorë në datë 11 maj. Kemi marrë masat, jemi në bashkëpunim plot me gjithë ministritë e përfshira në këtë proces. Është edhe Imara e përfshirë, sepse kalojmë nga lumi I Vlorës, përfundojmë në Imar dhe pastaj zbresim drejt Vlorës. Do të jetë diçka spektakolare, jam I sigurt, përveç faktit pastaj që ne po flasim për turizëm sot, do të ketë një prurje të papar nga jashtë ata që janë realisht tifozë të mëdhenj të këtij sporti, dhe më kryesorja është që Vlora, Imara dhe gjithë pjesa e jugut do të ndiqet nga 200 vende të botës, live. Kështu që është diçka që ne duhet ta shikojmë me shumë seriozitet dhe përveç kësaj, dua të shtoj që ne po përmirësojmë edhe infrastrukturën rrugore, që ka të bëjë po me këtë event. Javës që vjen fillon edhe shtrimi I rrugës, me asfaltimi I rrugës nga tuneli deri në Orikum, që është diçka që mezi po e presin edhe gjithë operatorët e turizmit në atë segment dhe shpresojmë që t'ja dalin gjithë mban. Atë është për durat trokitur dhe fakti që kryeministri ka pas me shumë merak pjesë, kështu që ju falenderoj.